Izraeli nuk i ndal sulmet ajrore në Beirut dhe Libanin Jugor, duke goditur tashmë dhe degët e një banke e cila sipas tyre po mbështet Hezbollahun. Shpërthime janë dëgjuar në disa rajone të Libanit, por ende nuk është raportuar për viktime. Ushtria izraelite më herët paralajmëroi njerëzit që jetojnë në më shumë se 20 zona në Liban, duke përfshirë 14 në kryeqytetin e Beirutit, se planifikonte të kryente sulme gjatë gjithë natës. Forcat e mbrojtjes së Izraelit gjithashtu thanë se do të godasin bankat dhe infrastrukturën tjetër financiare që mbështet Hezbollahun. Njoftimi i sulmeve të reja në Beirut erdhi një ditë pasi sekretari i mbrojtjes së SHBA-s tha se viktimat civile në Liban ishin shumë të larta. Autoritetet shëndetësore në Liban thonë se më shumë se 1700 njerëz janë vrarë në sulmet izraelite në javën e fundit, rreth 1/4 e tyre gra dhe fëmijë.